Momentalisht janë duke u zhvilluar ndeshjet e gjirës së parë të turneut të katërt profesional Azul Beach Resort dhe në dita e djeshme dhe dita e sotme do të përmbledhin gjirën e parë. Pak më parë këti momenti, pat me mundësin të shikojmë edhe lojtarin tonë Rezar Cungun, i cili për fat të keq për klubin edhe për qytetin tonë Urqin, pësoj edhe disfat, mirë po besoj që kjo dhe jetë një piknisje për këtë sezon dhe besoj që për shtatje në këto kushte si ishtë dhe ujkuq dhe kjo shtres, do të jenë më të mira në vijim dhe besoj që ajde të arri atë qëlimin që e ka. Për momentin, si që tha që janë duke u zhvillua ndeshjet gjirës e parë në single, pas tyre presim double, njësej Rezarti do të marë pjesë me shokun prej Qiprit, një lojtar i mirë i cili shpresojmë që edhe do të jam mësoj së bashku me Rezartin të mrisin edhe pse jo edhe deri në finalin e turneut, i cila pritet të zhvillohet të shtunën.